Mirë të nderuar shikues, në këtë pjesë të dytë të edicionit informativ të lajmeve do ndalemi në hapësirën e intervistës. Sikurse patët mundësi ta ndiqni edhe përgjatë këtij edicioni, Partia Socialiste në mazhorancë do të votojë kundër kërkesës së SPAK për heqjen e imunitetit të deputetes Belinda Balluku, duke dhënë edhe një sër argumentash për sa i takon pikërisht këtij qëndrimi. Unë kam kënaqësinë që për të diskutuar fillimisht lidhur me këtë, por edhe për mënyrën se si Partia Socialiste është duke e vijuar të gjithë diskursin politik me atë që përballet nga ana tjetër me kundërshtarin politik të njohur si Partia Demokratike. Unë kam kënaqësinë që të diskutoj për gjitha këto me Rezart Kthupin, i cili na është bashkuar në studio. Shumë faleminderit që jemi sot. E nisa pikërisht me vendimin e Partisë Socialiste, ose më konkretisht me ato që e cilësoj si një raport, duke dhënë disa argumenta për mënyrën se si do të votoj për kërkesën e SPAK për heqjen e imunitetit të Belinda Ballukut. Si e lexova? I pritshëm. Nuk është që ishte ndonjë gjë e papritur. Besoj që qëndrimi i PS-së është shprehur që në moment që Këshilli i Mandateve u mblodh për ta diskutuar, Këshilli i Zoti Manja deklaroi që këto prova nuk janë të mjaftueshme për të arritur në një përfundim në raport me lëshimin e imunitetit të zonës Balluku. Kështu që më thënë, në raport me vendimin final, përçmërit ishin pothuajse zero, të mia. Në raport me arsyetimin, mendoj që dhe arsyetimin tek njëjtin logjik. Ajo që Partia Socialiste dështon të realizojë është koncepti se kush është funksioni i imunitetit dhe çfarë qëllimi ka imuniteti. Që do të thotë, nuk jemi në kushtet kur imuniteti është një element që përdoret për të mbrojtur individin nga hetimi penal. Është një element që përdoret për të provuar nëse prokuroria është e pavarur apo jo, nëse hetimi bazohet mbi disa prova dhe nëse mbrapa këtij hetimi nuk ka një qëllim të ndryshëm që është qëllimi politik. Ky është koncepti i imunitetit. Ajo që Partia Socialiste bën është kthen Këshillin e Mandateve nga një këshill që duhet vlerësoj vetëm nëse ekzistojnë minimalisht disa prova dhe nëse ka apo nuk ka një background të ndryshëm nga backgroundi ligjor, nuk ka një qëllim ndryshëm nga qëllimi ligjor nga ana e prokurorisë, e kanë kthyer Këshillin e Mandateve në një gjykatë që vlerëson provat. Ndërkohë që ky nuk është funksioni i Këshillit të Mandateve. Këshilli i Mandateve nuk vlerëson nëse provat janë të mjaftueshme apo jo, nëse këto prova janë të mjaftueshme për të hequr imunitetin apo jo. Kjo është pjesë që i takon gjykatës. Gjithmonë duhet të sillim vëmendje qytetarëve një gjë. Heqja e imunitetit nuk do të thotë në vetvete domosdoshmërisht një mas arresti. Heqja e imunitetit është rruga për të shkuar deri te kërkesa në gjykatë. Prokuroria në të gjitha rastet dhe kur hiqet imuniteti prapë do detyrohet të shkojë përpara gjykatës dhe është gjykata ajo që vlerëson nëse janë provat e mjaftueshme për të dhënë një mas sigurimi sikurse është arresti në shtëpi apo arresti në burg. Do të thotë nuk është ky funksioni që ka Këshilli i Mandateve. Ky është funksioni që ka gjykata. Këshilli i Mandateve ruan atë që është gjë më thelbësore, faktin që prokuroria vepron në bazë një koncepti ligjor, në bazë një baze ligjore dhe jo në bazë një nevoje politike për dëmtuar kundërshtarin politik. Kështu ka qenë funksioni i imunitetit që në fillim fare. Ajo që PS-ja sot bëri ishte vuri digën e radhës përpara drejtësisë. E filloi këtë digë me kërkesën në gjykatë kushtetuese dhe e vazhdoi me ndryshimet kodin e procedurës penale dhe e përfundoi sot me refuzime për të lëshuar mandatin e zonës Balluku. Megjithatë, kostot politike janë të dukshme apo jo? Absolutisht po. Dhe ndoshta jo drejt për drejt vetëm për zonjën Balluku, po këtu flasim për Partinë Socialiste dhe më konkretisht flasim për kryeministrin Edi Rama. Kostot politike janë të kryeministit Rama. Që pretendojmë që Partia Socialiste merr kosto nga ana e saj pa marrë kosto kryeministit, kjo nuk vlen. Kostot janë gjitha kryeministit, kryeministi e ka kthyer betejën në betejë personale, pavarësisht se fshihet gjithmonë pas drejtuesit të Partisë Socialiste, por beteja është e tij personale në raport me drejtsinë. Dhe nëse do dëgjoje sot fjalimin e sotëm kryeministit, pavarësisht mbylljes që ai bëri duke thënë që ne nuk e prekim drejtsinë, drejtësia është krijesa jonë,